Kandidati për deputeti I PD-s Luciano Boci thirrën një truez diskutimi ekspertët e mjedisit dhe bujqësisë për të bashkëbiseduar për problemet që kanë këto dy fusha. Sipas Bocit, një qark I masi Elbasani, I cili ka qenë ndoshta qendra më rëndësishme industriale e vendit për gjysmë shekulli, është e natyrshme që të ketë probleme mjedisore. Unë jam këtu për të dëgjuar për ju si specialist një përshkrim të detajuar të gamës së problemeve mjedisore të qarkut. E përsëris, pa përfshirjen tuaj asnjë zgjidhje nuk mund tjetër qëndrueshme dhe as afatgjate, u shpreh Boci. Një qark I madh si Elbasani, I cili ka qenë ndoshta qendra më e rëndësishme industriale e vendit për gjysmë shekulli, është e natyrshme që të mbarë dhe të ketë këto probleme mjedisore. Por, sido që të jetë, ne kemi një begati ujore të çmuar me lumejt mdhej, Të qarkut, kemi devollin, kemi shkumbinin, me liqenet e belshit, një pasuri turistike trall, anë mban, territorit të qarkut. Një hapsirë pyjore që për fat keq është dëmtuar shumë nga politikat personale të atyre që sot kërkojnë votën. Për balë specialistëve të fushës, Boci propozoi një projekt për nxitjen e bletarisë për rritjen e produktivitetit bujqësor, Më pas dëgjoj dhe shqetësimet e të pranishmëve. Gjendja e mjedisit. Standardi evropian thot 50 mikrogram për metër kub. Ne e shkojmë deri në 200 mikrogram për metër kub. Do me thëmë 4 fishi. 4 fishi ajri I ndotur. Kam bërë studime për ndotjen industriale në ajr, uj, tokë, për zonën industriale të Elbasanit me institutin Arus të Gjermanisë. Konkluzionet e dala janë kokëforta.